Kam rrug me cindre her në këtë shkoll. Bajram Aloku deri në pensionim punoj si mësimdhënës në shkollën Rilindja në Dobroshec. Këtu ishte punësuar pas 2 dekadash që ju pamundsua që të angazhohet në një vend pune. Krejt kjo shprehet se i ndodhi për shkak të bindjeve të familjes në periudhën e para luftës. Më një herë më largun nga puna dhe tani më futën në atë semaforin e kuq, që shme thonë atë dritën e kuqe, që më lenë me shaj dhe unë prita punë 25 vite. Pas ardhjes së lirisë, kur na arritëm poqen, pra, me sakrificë, drejtësia me punësaj. Por krejt kontributi ti në fushën e arsimit nuk po i shpërblihet në pension. Maloku thot që ligje aktual për pensionistët është diskriminuës dhe nënvlerësuës për persona që janë shkolluar në gjuhën Shqipe. Kjo e drejt e garantuar me ligjë dhe me lërë vendit, pra me kushtetut, të unjihet të gjithë pensionerëve fakultet li në pensionin themelor bazë, ashtu si kurse që unjihet. Për këtë padrejtësi që thot se po i bëhet, ka bërë ankesë edhe në ministri. Mirë po përgjegja shprehet se i erdhi negative. Dhe ata më kanë kthy përgjegje negative, kinë se nuk të takon pensioni kontributiv. Nga ministria është thënë që si pas legislacionit në fuqi, të gjithë ata që nuk e plotësojnë stazhin e punës për 15 vite deri para 1 janari të vitit 1991, nuk mund të marrin pension kontribut pagues të moshës.